juaj gapi mes njerëzve që po kualifikohen. Me qëllim që grave ndërmarrëse t'ju ofrohet mundësia të informohen më shumë rreth programit të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë për fuqizimin e sektorit privat dhe ambientit të të bërit biznes për gratë ndërmarrëse, dhoma ekonomike e grave të Kosovës G7 mbajti tryezë diskutimi mes grave ndërmarrëse dhe Ministres së Tregtisë dhe Industrisë Hykmete Bajrami. Në këtë rast, Ministrja Bajrami para grave ndërmarrëse tha se Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka një buxhet të vogël, por pavarësisht kësaj, ka 2 vjet që kjo ministri avokon për zhvillim të sektorit privat. Bim që ambienti i biznesit është sfidues për të gjitha bizneset, e kur bëhet fjalë për bizneset e grave, barrierat shpeshherë janë dyfishme të mëdha, sepse e dim gjitha startin nuk e kemi pasur të njëjtë me bizneset tjera. E kemi bërë qartë të këtë gjithë që si të vetëm nuk jemi përgjegjës për ambientin e biznesit, për shkak se gjitha institucionet janë përgjegjëse dhe kanë kompetenca. Në këtë rast, edhe gratë ndërmarrëse shprehin shqetësimet e tyre në fushën e të bërit biznes. Ato kërkuan t'ju mundësohet certifikimi i produkteve të tyre, lirimi të VSH-së së hotelerisë dhe të kenë përkrahje më të madhe shkollat profesionale të dizajnit. Po punon duhet të mëson edhe certifikimi i produktit. Kemi bu investime të mdo, asnjëherë nuk nga kanë dhenë asnjë lloj suporti, sepse në shumisë në raste vone kanë parë që në shumë të ndimohen biznese starta, së do mos vitet e fundit, sësa biznese që janë në zhvillime sipër. Për mu akreditu për rektia autoriteti komptar, dashme me pas standarde komptare të rovaqepsisë. Kosova si shtet nuk i posedon të standarde komptare. Vetëm problemi im është se si t'i qasën standardeve. Drejtoresha e dhomës ekonomike të grave të Kosovës G7, Lindita Kastrati, tha se situata për të bërë biznes në vendin tonë për gratë vazhdon të jetë e pafavorshme. Aktualisht, Ministria Tregtisë dhe Industrisë e kanë proces dhe draftimin e strategjisë së re për zhvillimin e ndërmarrjeve vogla dhe të mesme, dhe njëkohësisht është në proces edhe draftimi i agjendës nacionale për fuqizimin ekonomik të gruas. Dhe shpesojmë që nga këtë takim do t'i nxjerrim disa informacionat për rekomandimet, cilat do t'hynë punë në këto 2 dokumente strategjike që do të krijonin disa masa afirmative për me përmirësu pozitën e gruas në biznes. Ministrja Bajrami ju premtoi grave ndërmarrëse se gjitha shqetësimet e tyre do të drejtohen në Këshillin Nacional për Zhvillim Ekonomik përmes Forumit Ekonomik të Grave, i cili forum tashmë është antar i këtij këshilli.